taksa e rrugës së kombit për çantë PS-n, të gjithë kundër Ramës. Duket se vendimi i Ramës për të vënë një taksë për kalimin në rrugën e kombit përveç qytetarëve dhe opozitës është parë i arsyeshëm edhe nga vetë përkrahësit e tij. Ka qenë deputeti i Partisë Socialiste Pierre Ndreu i cili shprehur se kjo tarifë është shumë e lartë. Edhe mua nuk më pëlqen as pak kjo tarifë e kalimit në rrugën e kombit. Është e lartë, shkruan Ndreu në profilin e tij zyrtar në rrjetin social Facebook. Por Lulzim Basha me Sali Berishën dhe Eca Buburec, derivatë të tyre, t'ju akursejnë shqiptarve irritimin. Gjoja se po mbrojnë shqiptarët. Ata janë stërmullarët e vjedhjes jo pak, por të 230 milion dolarve. Janë deformuesit e një projekti që besoje sheh me sy gjithkush, që kalon atë rrugë. Ju ka ardhë goja ai dutve dhe kërkojnë drejtësi. Me këta lloj njerëzish ky vend prek fundin. Ata që janë shkaku i zullumit, ata bërtasin për pasojën që vete kanë prodhuar, shkruan deputeti socialist. Mirëmbajtja e rrugës së kombit është dhënë me koncension, dhe kompania që do të vjel taksën thotë se do të ketë lehtësira për banorët e zonës dhe mjetet që udhtojnë më shpesh në këtë rrugë. Koncensionari thotë se synon të siguroj mirëmbajtjen e këtij aksi, por qytetarët shqiptar dhe ata të Kosovës thonë se tarifa është shumë e lartë.